Artisti bashkohor Eltion Valle në veprën e ti, Primi Genius, vjen me një apel për ekologjin, ambientin dhe tokën. Mesazhi që përcjell vepra është mbrojtjen e natyrës, gjithmonë është lidhur me ekologjin dhe riciklimin. Kjo është një fuzion materiales që është bërë, ku ka të bëjë dhe ndryshimi i materialit ngurt që unë së bashku me disa kimistë kam bashkëpunuar që të arritë të realizojnë në këto struktura që ky materiali ngurt të marrë jetë. E përbërë nga dy struktura, vepra është një fuzion i tokës, e cila është si subjekt i një derdhjeje në alumin dhe merr jetë kur ekspozohet në natyrë. Ngrohet, ftohet dhe përhap aromën e saj. Kjo krijon një lojë të vazhdueshme me zhvillimin dhe zbrazëtirës, fenomen i njohur në historinë e artit. Kjo vepër merr jetë kur është jashtë dhe ndodh me momentin e fesës ose me shiun dhe këto materiale ftohen ose ngrohen, në të njëjtën kohë lëshojnë një aromë. Vepra që vjen si vazhdimi një cikli që artisti i krijon me tokën dhe natyrën, është vendosur në oborrin e Galerisë Kombëtare të Arteve në kuadër të aktiviteteve për natën e bardhë.